Nuk ka... Sopatë në dorë. Ja marr sopatën. A kena sakic? Ta mojna të kryt. Ti se ne pretat? Ha? Se ne myt? Po vallë veç kur e din që ki diçka nga të flanë më rahat. Rahat, a më sigur s'le rahat. Mirë se në erët si një mirë. Po fantazma është transparente, kështu e padukshme, nuk e shef dot. Ah, janë audio qëtu, ha, audio, audio. Gjoje! Se s'ka të vdesim sonte me besa besa pranë agait që kur t'na ka ngrit. Kqyre, kqyre! E jam lidhuni këtu, këtu, e jam lidhuni këtu, këtu, e jam lidhuni këtu, bashkë me ne. Gjoje! Motor sharë. E motor sharë. Motor sharë. E ndezja i. Andue. Go, go. Ku bre? Ylli mrena. Jo, jo, klosat janë të ushkel, go, me vëmendje. Bari o të ushkel. Klosat ja fusë shishe birre. Ja fut. Ja. Ndalu, Anduel. Sa frikshme duket ajo shtëpia atyre. Shikoj çik me tym. Si horror që ja sa mm -hmm. dora ti lopës. Duket si tamam si film horror që do ndodhi diçka nga momenti në moment. A i ke pa ata filma ku shkojnë me shoqni dikun që me i... Po, me spylli. Dreqi ta marrë dorën ty, shif hutin. A kena kofe tjetër? Yes. Me dhez cigaren? Po të me qitë në plluq, po dhezin plluq, në lek. Po na dhe shpije, se jo ato larkofshin. Telling lies. Prit. Kallzoj ma Që kam e vërtet që se kur hecën dikush, na e fiksove ti në trup e ikë. Nuk ta fiksova, unë ndigjoj. Kur bëjmë zhurmë hecën, kur ndalemi ta ndigjojmë, ndalon. O yll? A ko ka prish plluqa, a? Sot të punu shporeti? Apo? Gjo! A zanin e bebes në një. Unë se bëna. A po ti pra bën se ke dorën atë. He, hiqe dorën. Si rëhuti. Ai, më Ta këshër një hutin jo. Edhe hutin ta bëjnë edhe hutin. E sheti sonte. Po pshurrej. Qa bëm ne me? Me nenën, ti vetë frikacak, e ylli më frikacak se ju. Unë thëmë, indi... Që? Jo, është të hecaj. Nuk o të hecaj, e ndigje? Që e bëre të lutë? Nuk o aj. Andrea! Andrea? Levice, Andrea. Oh. E sheh si shkoi atje pa njerë. E pe? E pe si mërtu? E shtyri me. Mhm. Andrea! Ku është më s'ka dale? Qërja sopatën, a di ndodhë. Të gjithë. Shish, shish, shish. Oh, oh, ylli moj. Dhe më qërë të bërë vrapja. O ylli, po del naj kaproll me arushën. Anduel, po tregon një histori, fillon ylli edhe thot, atëherë, unë kam një histori shumë të frikshme. Po inshallah Po, nuk qaj, tha. Inshallah nuk qaj për pak, tha, okej, filloj, tha. Ne e vdishëm të qesh. Kesh me një vend, tha, me një rrugë, më doli kaprolli para, tha, mrapa, tha, më doli arusha. Arusha, tha, me, me, me fmit e Me vet. dy fmit. Pas, Edhe... tha, Po Andrea, a ta shpjegoj unë, a ta shpjegoj unë qysh mund ta ketë thonë prafërsisht? Po si përfundim, gjë e frikshme ishte që Ariu vraponte mbas kaprollit, jo mbas jo mbas yllit. Shërëve qëtu qohen njerë në gjes, jo në gjes, ishte darkë, a pe din? Jo, qështu ka ora 9 e gjysë 10, a pe din? Biles, më tha, më tha dhe babi, tha, a po del mor ti në amer, i kësho, unë qëra, unë qështu qova. A jo, nuk u qova, më tha, isha i ulun. Edhe mbrapa, kur u qova, tha babi, a u qove, po, po ulu dhe jera. Edhe di ç'ishte ma e bukur, ma e bukur ishte tu hec, dikush e ndalonte, ama kush s'e dinte. Jo, tha, dikush po më ndalonte, po nuk e mbaj mend se kush. E, o Andrea, thoshte, dikush më ndalonte, në fakt, nuk e di, a unë ndalosha unë, po thjesht, a e mu më ndalonte, a kupton, por megjithatë, ora ka qenë rreth 8, jo, 9, 9 e gjysë, 10. E jam lidhuni këtu, këtu, e jam lidhuni këtu, këtu, e jam lidhuni këtu bashkë me ne. I, i hynën e randit. I erdhën e randit. Ti thu ik ajo vjen. Ja, para se thirshe me sh, sh, sh. Kështu në gjuhë sa ke ha. Hmm? Kështu në gjuhë me vërtet. Unë kur ha? Ylle, qysh rran që tutna, që qysh rran, dula në i shkrejnë për lajthia. Ka në të e thirë, Andrej. Që ka? Atë I kanë hy këti. Ai ka orë me ta. Anduel! Ylli ti ka hyrë! Kush? Anduel, ylli ti ka hyrë! Kush të ti? O Andrea! Po kush i ka hyrë? I pas ty me sukses. Urdhro? Ylli ti ka hyrë! Ushtori Që të folë, Andrea? Xhindi! E thirra unë e kryesorin. O i ka hy ka herë, o dhe. E Ka bo disaj! Gjashta i kam. Do ju mbrojmë nga fakiri. Në rast se ndonjëri nga fermerët tanë ndihet i, e, o, u, i frikësuar, ne shprehim gatishmërinë tonë për të thyer rregullin e agait duke dalë dhe duke e mbrojtur. Sepse një njeri që mbron është një njeri mbrojtës. Bravo! Dhe ai njeri që është mbrojtës është dhe me tipare portieri. Pra, nga mbrojtja në port. dhe duke qenë, duke qenë që... Bën vrapën. A kupto? Unë shpreh gatishmërinë time që nga ky moment të thyej rregullin e agait. Por, si gjithmonë, duke mos dal nga nga rrethinat, sepse në rast se unë dal nga rrethinat, atëherë, normal, Dardana... Ari Big Mom shif hutin. A kupton? Mos më haj. Shofim tre burrnesha që pinë birra Elbar. Dhe janë të gatshme që ta mbrojnë fermën me... Shpijën jena tu mbrojt, jena rënit të treja këtu. Janë duke mbrojtur fermën Këtë shpijën mona... Me prezencën e tyre. Po mbrojmë fermën. Po mbrojmë fermën, se për veti s'e kena dert. Ai që flen, thot gojdhëna, me 10 thalb hudër nën jestek, ai e ka jetën e gjatë, pra nuk trembet nga e keqja. Që do të thotë, ju lutem, merrni hudra dhe fusni nën jestek. Okej? Merrni hudra. Dhe ju bie tensioni nga hudra nga era dhe ju... Ju bie t'fikët e nuk kuptoni gjë. Dhe kam një kërkesë tjetër, ju lutem hudrat mos i futni në mos i futni vend e pa vend. Por nën jestek. Jo prej të vdekur. Okej? Personat, personat që ju ka hyrë, ju ka hyrë xhindi, bëjmë me dije që atë hudrën që kishin me fut në një stek, Le ta fusin në xhep. Ta fusin aty ku është më e përshtatshme, pra që ta kenë sa më afër, okej? Ka qenë një taksist dhe një hoxhë ka hypë në taksi. Ah, Edhe muzikën e ja ka shërdhu veshën deri në fund. Taksisti hoxhë, ba me ba muzikë. Në kur kanë kalu ka vorrezat, ky e ka ndalë zanin e muzikës. Dhe me respekt për vorrezat e ka ndalë dhe hoxhë i ka thonë. I ka thonë, pse e ndalish tash, me respekt për ato. Po ato nuk dëgjojnë, mu më shërdhov. Dhe me ka të katin e një. Po zot na fale. Dhe të mu më shërdhov. Po thoshte Randi o Big Mams. A, Sa e frikshme duket ajo shtëpia me vërtet. Ah, çetimi që është dalë. Që kemi hyrë me këtë tripin. Të ço drunë, ha? Ka pa diçka. Ka pa diçka. Po nuk shkoj unë veç vetë. Po shku krejt, krejt, krejt atje në Po vjen prap më vlla se jo, ka shpinë, se na lodhe dhe aty. Jo, jo, jo. Çdo gjë e bën boll tani. Apo do të na thrasin aty. Të të çojnë ty pastaj ç'ka të marrësh. Jo, jo, do të shkoj vetë me marrë asnjëherë. Mirë, ke sa qef ke ti bësh çdo gjë dramatike. Po jo, nuk është puna të... E, hyri aty djel prapë se qenë. Po shku more krejt nalt, se që tu ke shumë afër. Mirë, mirë. Që t'i bëjmë këtyre zonave, thy, po. Këtë që është të bëmë, bëmë, po, po shku dhe nalë, po shku. Shku dhe. Dreja të me. Levic. Dana! E një gjë? Mm. Si ushtima. Ama për janë vjen, nuk jem të ta. Qa ne jo të Po. Ajo në fillim e para erdhi fiks nga ura, thanë ata si ishin Po edhe njerëz. lëvizshim dhe aty, degët e pa. Shas na kanë hongër sultjashin. Zot na fal. Ne në të rujtë shpinë, a? Qa më të bo kjo gja, të bo, të rujtë dërdan. Të më na trem qasme. Më trem e Linara. Një riku bën me që. Që bëjnë këto? Si më duket ka hy aty më kollaj. Shih Linara sikur po e mysi. Wow, down.